Një deklaratë ashpër me gjuhë ofenduese ndaj Albande Beatrix Ramose nga ana e aktorit të njohur Albano Bogdo po bën xhiron e rjetit prej dy ditësh dhe ka revoltuar jo pak personazhet e njohura dhe jo vetëm. Shumë prej tyre kanë kërkuar reagimin organeve përgjegjëse si dhe televizionit Vision Plus, ku transmetohet emisioni Albanos, por duket se programi i tij do të vazhdojë të transmetohet. Kjo pasi në llogaritë zyrtare të televizionit ditën e sotme është shpërndar një sekuencë nga episodi i fundit i këtij programi ku tag është bërë dhe aktori. Shumë komentues kanë reaguar ashpër në komente duke i kërkuar atij të tërheqë deklaratën dhe të kërkojnë ndjes për fjalën e thënë në drejtim të Ramosajt, por me sa duket kjo gjë nuk ka ndodhur dhe nuk ka për të ndodhur.